Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Problemi që prek më shumë më mboshat në bi 50 vjeq, ushqime që duhet të ani për të forcuar kujtesën dhe truri. Si qëndra e kontrolit për trupin, truri është përgjegjës për shumë funksion e jetësore. Ushqimet lua një rol mërojtës për trurin dhe shëndetin dhe mund të përmirësojnë në detyrat specifike mindore, si kujtesa dhe përqëndrimi. Ja që farë duhet të konsumoni për të pasur një përqëndrim dhe një kujtes më të forë. Peshku i ndyrshëm është një burim i pasur i acideve ndyrore omega 3, duke luajtë një rol të rëndësishëm për forcimin e kujtesë dhe përmirësimin e umori. Kafeja mund të ndihmoj në rritjen e vigilensës dhe umori. Mund të ofroj gjithashtu një mbrojtje kundra Alzheimerit, falë për mbajtjes së tij të kafeinës dhe antioksiduesve. Boronicat janë të mbushur me antioksidan, që mund të vonojnë plakjen e trurit dhe të përmirësojnë kujtesën tuaj. Shafrani i ndes dhe përbërësi i aktiv kurkumin kanë në përfitime të forta antiinflamatore dhe antioksiduese, dhe cilat të cilat e ndihmojnë në truri. Në kërkimet e bëra ka rezultuar se shafrani ka reduktuar simptomat e depresionit dhe sëmundjes Alzheimerit. Brokoli A i përmban një sërë përbërës që kanë efektet të fuqishme antioksiduese dhe antiinflamatore duke përshirë vitaminën në kërë. Farat e kungulli janë të pasur me shumë më mikronutrien që janë të rëndësishëm për funksionin e trurit duke përshirë barkun, hekurin, gjithashtu mund të gjenin magnez dhe zinj. Flavonoide në qokolata mund të ndimoj në nëmbrojtje në trurit. Studimet kanë në sygjeruar se ngrënja qokolatës dhe qanërrisht asaj të zezë mund të riskujtesën dhe disponimit. Arat përmbaj një mori të lëndëve ushqyvese që stimulojnë në truri, duke përfshirë vitaminën e, rindyrat e shëndechme dhe komponime bimore. Portokallët dhe ushqime dhe tjera që janë të lartën me vitaminët së, mund të ndimojnë në mbrojtje në trurit kundër dëmtimit radikaleve të lira. Vezët janë një burimi pasur me acidev dhe vitamina B dhe kolin, të cilat janë të rëndësishëm për regullimin e humorit dhe promovimin e funksioneve dhe zhvillimin e duhur edhe të trurit qokolatat. Prezenca e shtuar e ka kaos në përmbajtje të qokolatës e cila është shumë e njërë për efektin e malë antioksidues të cilat i detyruen mësë shumë të elementeve flavonol që ndimoj në përmirësimi e qarkullimit të gjakon në tru. Këta element më shumë e gjejme të qokolata e zes. Peshku Peshku është një nga ushimet e bekuara për të gjithë organizmin, por në veçanti për trurje. Zarzavate Të gjitha dhujet e saj, Pas janë të pasër me vitaminën B6 dhe B12 janë ideale. Zarzavatet janë shumë të rëndësishme si për moshat e reja ashtu edhe për ato të vjetra, dhe kjo përshkak të efekteve që ajo ka. Arat gështenjet dhe në përgjithsi të gjitha doje dhe farave. Ndekimi i tyre në shëndetin e trurit i detyrohet prezencës anti omega 3 dhe omega 6, por edhe magnezium dhe tiaminës të cita ndimojnë në funksionin, e tyre kurativ. Fruta Këtu futen të gjitha doje e perimeve por më të rëndësishme janë mana dhe monaferat blu por edhe rushi i zi. Të gjitha këto në raport me trurin janë konsideruar edhe si super fruta. Qershi Kjo është një përzjeri originës indiane me përbërje dhe cilat kanë piper të zi, kanë edhe speca digës dhe qershi dhe cilat mund të ofrojnë një përbërje shëndecore për shëndetin e trurit. Vezët, sa më shumë avancon mosha, aq më shumë truri si kurse mund të filloj të pësoj një farë humbje që lidhet me mosha. Por nëse shumë më prene shkujdesemi për të gjë, do të ashtu më sa më shumë kër bëhet fjala për truri. Pa kujtoj nëse kjo gjë mund të bëhet edhe me truri. Vezët, përshka këtë përmbajtje se lartë të vitaminës B12 dhe lektinës, Ndihmoj shumë në kufizimin e këtyre afrodizjakve, gjithashtu edhe kolina e cila është përbër një përbërës kryasori kolesterolit lua një rol të rëndësishëm në përmisimin e kujtesës. Ndaj, konsumoni një dërë në dy vezë në dit dhe do të ndihmoni shumë në këtë drejtim, më te për do ti ishte jo e rekomandueshme. Qaj Bëni mirë që të aruni kafe në mëngjesit, është shumë më mirë një filxan me qaj. Qaj i zi, por akuma më shumë a i jeshilë, është të shumë i mirë dhe i pasur me katekin, e cila është një përbërës antioksiduas dhe që ndimon edhe në përmisimin e shëndetit të uaj dhe mbajtje e trurit më të forë. Drithra Në këta kategori ushqimesh përfajcuesit më në zë janë në gruri, misri, orizi. Këto produkte përvece janë shumë të këshiluashme në recetat dietike janë pojqë të mira edhe në drejtim të shëndetit të trurit. Efekte pozitive këtyre ushqimeve e detyron për mbajtje së shtuar të acidit folik, vitaminës B6, tiaminës të cilat nga në e tyre, dimojnë në përmirësimi e funksionit të trurit me gjatë. Sa më në moshjeni, a e më shumë rekomendë që të konsumoni drithra. Vongola Ekspertët ka në treguar se vongolat janë një ushqim shumë i shëndetëshëm për funksionet të trurit, pavarësisht se në që moshjeni. Vlerat ushqyese dhe tyrojnë për mbajtje se të zinkut hekurit, e kurit të cilat kanë një ndikim shumë të madhë në funksion që mund të lidhet edhe në përmirësimin e memorjes. Pas i ta të gjonit këtë video, dhe juftoj ati bunit like, dhe ta shpërndani dhe në profilin të uaj, në mënyrë që dhe informohen dhe miqë të tu. Ushqimet kanë një ndikim të fort në tru, veçanërisht me kalimin e moshës, e cila këthej në një nga problemet kryesore, si që është edhe humbja e kujtesës. Njerëzit mendojnë se truri është një sistem i ndarë nga pjesë të tjera të trupit, por studimet të cilave u referohemi theksojnë se performanca e trurit është e varur ndjeshëm e ushqime. Disa ushqime kanë aftësi të përmirësojnë në prektosin e mendjes dhe të parandalojnë së mundit të ndryshme neurologike. Në këtë vitët të të mësoni për shumë ushqime më të mira për trurit, si që mund tjetë rukola. Studimet konfirmojnë se njerëzit që hanë një ose dy racione me gjithë e në ditë, ka në aftësi të me mirë mendore, diku njëm djetë vite, më të risa ata që konsumojnë barishtë dhe perime më pak. Rukola është një nga barishtet më të mira për trurin. për bërësit e saj. Zgjojnë e në të gjaku dhe përmisojnë dhe funksionin e trurit dhe furnizojnë atë me oksigen. Boronica Kjo frut pëllë është një nga ushqimet më të mira për trurin. Konsumi i boronicave ulë rrezikun Alzheimerit me të paktën 53%. Si pas të dhënave të gjitha frutat e pyllit janë të mira për shëndetin, por boronicat janë të pasrë me flavonoide. Flavonoidet janë antioksidues që mbrojnë trurin nga stresi oksidues, për më tepër atë të forcojnë edhe mjetet e komunikimi në qelizat dhe trurit. E verda e vezës E verda e vezës për ma të kompleksit bëhë që përmisojnë shëndetin e trurit. Këto vitamina forcojnë kujtesën dhe ndimojnë në qelizat dhe trurit të komunikojnë në mënyrë efikase. Vaj u lirit Shkenstarët konfirmojnë se konsumimi vaj të u lirit, ekstra të virgjër, mbron aftësi në kujtesës të trurit. Të gjithja të rubuën një antioksiduese veçanërisht të quajtur o kantal që gjendë të vaj u lirit për shkak të këture efekteve që di bërse në imunitet. Shkenstarët konfirmojnë nëse ekstraktet e vajt të dhe janë një zgjidhje e përkryer për të përfshirë në djetën të ajo dhe për të rritur gjithashtu edhe mundësin e forcimin dhe kujtesës. Salmoni Ky peshk është i pasur më acide vindyrore omega 3 që janë thëllbësore për shëndetin e trurit. Këtu acide vindyrore pakësojnë inflamacionin dhe stresin oksidues në tru, ato gjithashtu kufizojnë të kurje në trurit si pasuj e moshës. Arat arat përmbajnë acidin alfa-linolik, një acid u ndyror me bazë bimore. Ekspertët thonë nëse njerëzit që konsumojnë regullisht ara janë më inteligent dhe gjithashtu kanë një përqindje më të mprejkhtë të shëndetit të tyre. Êshtë të rëndësishme që të iqë një dorë nga vajnë vegetat. To vajra përmbajnë sasi të madhe të acideve u omega 6, të cilët në nëzisin shfaqe në inflamacioni në tru. Tu acide janë të shëndeqme për kockat, lëkurën dhe flokët, dhe i bëjnë keq truri në vend të këtyre vajrave, duhet të përdorni alternativa të pasura me acide yndyrore omega 3, që luftojnë inflamacionin. Kto acide do të gjeni të vaji udhiri. Hiqni dorë nga ushqimet e skuqura. Ushqimet e skuqura jo vetëm që janë të këqija për peshën, por i kanë një ndikim negativ në shëndetin e trurit. Studimet tregojnë se njerëzit që kanë ushqime të skuqura kanë mangësi të aftësisë së dhënzenit. Kujdesu që të funksionojnë një trurin në mënyrë optimale, duke u atë si që ka hije. Pas i ta dëgjonit këtë video, do njoftoj ati bronit like, dhe ta shpëndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqët e tuaj.